në këtë sallë dhe demokrate të kësaj salle. Të nderuar demokrat e demokrate, kudo që t'jeni nëpër Shqipëri. Në pak muaj në mesin tuaj, kam patur fatin të jetoj një nga kohët më të rëndësishme të jetës sime, atë të njohjes nga afër të zemrekut të demokracisë, të cilin padyshim e kurdis liria e qenies suaj të admirueshme demokrate. Ju përulem me mirënjohje. Por në këta muaj, më është dashur të përjetoj bashkë me ju edhe dyshembje të thella në ngrajinën tonë 30 vjeçare demokratike. Atë të efektit të kodit zgjedhor në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit të këtij viti, nga përçarja prej zbatimit të cilit në bazë ende nuk kemi shleruar mes nesh. Dhe atë të kodit kanonor ndaj shpalljes non grata nga Departamenti i Shtetit të ish liderit ton historik, nga efekti të cilit sot duket sikur thuaj se jemi dy palë armike në thonjza. Në rastin e parë, për te trishtimi që mi jep ndjesia që gjatë fushatës të shije kolegun tënë tek përpiqej të manipulonte për vota edhe të afërmit e tu, nuk mund të kishe ndonjë breng të madhe, pasi fundja e gjitha shkonte në thesin e demokratëve. Megjithatë, edhe pse prita, ne nuk bëm një analizë të thellë të zgjedhjeve, dhe këtë personalisht e përligjm vetëm me faktin se ngjarjet ndoqen me shpejtësi njëra tjetrën dhe ende nuk i kemi bluar plotësisht asnjërin prej tyre. Në rastin e dytë, në ngjarjet që ndoqën shpallje non grata të zotit Berisha, u thirrën në skenë ose nxituan të ngjiten në skenë njerëz të caktuar me qëllimin e vetëm për të ndërtuar një fushat linçimi ndaj pjesës tjetër të demokratëve sipas ndarjes që bën ata, me një fjalor antidemokratik, pse jo edhe antinjerëzor. Të jesh demokrat do të thosh të jesh njëri i lirë, të mendosh dhe të veprosh i lirë, përsa kohë liria jote nuk prek lirinë e askujt, ajo meriton të respektohet. Vetëm pse kam guxuar të them të vërtetën time, atë që unë besoj, se kjo parti duhet shoh përpara dhe pas një ekuivok të këtë qasjen euroatlantike, kam qenë përjaftë të tëra në një rebesh akut, fyrjesh, poshtrimesh, lëndimesh, deri dhe kërcënime. Nuk më shqetësojnë fare vërejtjet e demokratëve thjesht, të cilët janë në të drejtën e tyre, në bindjen e tyre të ndershme, shpesh në manipulim, shpesh në bezë, pasi me ta e kam shumë të lehtë të komunikoj. Duke që njerëz të dashur dhe shumë pranë të vërtetës, ata kanë një sens mahnitësh mirë kuptimi. Mjaft të pish një kafe ose të bisedosh online me ta. Por çështja është një shpur, po e them qartë, vetëm një pjesë e tyre, ish ministrash, drejtor të lartë, diplomat, gazetar, a gjithfar shefash, e deri te ish deputet të sotëm. Disa prej tyre janë madje ish masovik të kohës Enver Hoxhës që me bujarinë e saj, naivitetin apo qëllim, Partia Demokratike i kishte në radhë të saj, madje ka ende në radhë të saj. Organizimi i gjyqjeve publike, me thirrje gati bolshevike, madje më përtej, me skena që të kujtojnë amfiteatrot e vjetër, ku qytetarët në tribun presin vetëm gishtin e ulur të liderit për vrasjen në Mejdan, të kujtojnë kohë të errta nga të cilat kishim menduar se kemi shpëtuar. Linçimi ndaj personit, familjarëve, të afërme, nxitjet e rrjeteve sociale nga eksponentë të caktuar të kastës së vjetër të Partisë Demokratike ishin në kufit e antinjerëzores. Nuk ka asgjë për dëshpërimi për fatin e Partisë Demokratike, pasi ata kanë vite që vegjetojnë. Nuk është dëshpërim, se dëshpërimi të bën njerëzor, por një urrejtje që nuk do ta kisha besuar, po të mos e kisha njohur dhe prekur vetë. Deri ku shkon demokrati? Deri ku shkon njeriu? Për ta, Partia Demokratike në pushtet u jep mirazhin e majmërisë, vilat, honoraret e borderove, tenderat, krekosjen, garderobën e shtrenjtë, udhëtimet e superpaguara dhe natyrisht ka nevojë të ecin drejt atij mirazhi, edhe pse ende nuk e kanë kuptuar se kanë kthyer Partinë Demokratike në shkretir qoftë me heshtjen e tyre. Janë ata që qysh për vitin 2013, kur PD doli në opozit, nuk bën asnjë ditë opozit. Përkundrazi, nuk kanë lënë rast nga takimet me ambasadat për t'i bindur për mungesën e leadershipit, kur vetë ishin pjesë e këtij leadershipi. Në këtë rast nuk kanë lënë rast fshehur ose hapur për të përfshirë në anatemimin ndër më të egrit në historinë e politikës 30 vjeçare që qeveria i bënte leadershipit ton, madje disa edhe flirtuan me pushtetin,
duke dëmtuar rënd kauzën e opozitës. A është ky demokrati? Ata mbase me gjithë drejtën e tyre dhe lirinë e tyre kanë gjithë drejtën e tyre të kërkojnë që PD të përmirësohet. Edhe të kërkojnë dorëheqjen e zotit Basha. Por çështja është se nuk zgjodhen rrugë demokratike ta bënin këtë as kohën as vendin. Duke shmangur detyrën për të përshpejtuar mbylljen e tranzicionit të gjatë shqiptar, ata e sollën Partinë Demokratike në një tranzicion të ri, të cilit jemi të detyruar t'i japim fund bashkë sot. Partia është shtre e madhe, është shtëpi, është familje, dhe ajo nuk përdoret vetëm për të pasuruar, për privilegje dhe për të krekosur, dhe pastaj të braktisësh e të mos japësh kurrë llogari, madje duke kërkuar prej saj të mbolojë me gjethe fiku zullumin tënd. Partia Demokratike duhet të ndahet sot përfundimisht nga kjo mënyrë të bërit politik. Politika është shërbim, jo pasurim. Kush përfshihet në privilegjet e pushtetit dhe postit, duhet të ketë detyrimin të japë edhe llogari për gabimet e shkaktuara. Partia Demokratike duhet të ndahet sot përfundimisht nga amalgama dhe trashëgimia e saj komuniste që ka infektuar prej kohësh aksionet politike për dekomunistizimin e partisë, të politikës, të shtetit dhe shoqërisë shqiptare. Kjo kërkon aksione të shpejta dhe operacione të sakta. Higjienizimi i shoqërisë shqiptare duhet të fillojë nga Partia Demokratike, dhe ky është një akt historik dhe një detyrim i kohës sonë. Krijimi i Aleancës Qytetare për Demokraci do të na bëjë më të mundur ka hapja me shoqërinë shqiptare aq e nevojshme për ne. Një shkrimtare, një mendimtare e madhe ka thënë: po të shohësh me lupë errësirën, edhe më shumë errësirë do të shohësh. Unë njoftoj sot të shohim me lupë dritën, dhe aq më shumë dritë do të shohim dhe të përcjellim. Në fund, faleminderit. Në fund, kam dhe dy fjalë të sinqerta me ju, zoti Basha. Më vjen mirë që ka ardhur një kohë reflektimi edhe në retorikën tuaj, madje pranimin e gabimeve që mund të kenë kushtuar pushtetin demokratë. Komisioni i ndryshimeve statutore që sot shpallim duhet të hap shpejt në projektin e tij për përmirësimin e gjithçkaje për cilën jemi gjykuar dhe i ka nervozuar demokratët. Ta bëjmë Partinë Demokratike vërtet demokratike dhe të krijojmë mundësinë të qarkullojmë elitat, të japim me dije të rinjve që aspirojnë politikë se ne jemi streha e tyre, t'i ftojmë, t'i promovojmë, t'i mbështesim dhe të duartrokasim arritjet e tyre. Ta amnistojmë çdo keq kuptim të sotëm me një pjesë të rinjë son që kemi jashtë kësaj salle. Ne nuk e kemi luksin t'i humbim të rinjt që janë zemra dhe nervi i Partisë Demokratike. Unë e kuptoj hendekun që na është krijuar me bazën muajit të fundit, dhe kjo është e kuptueshme, madje edhe ju keni bërë shpjegimet tuaja për këtë. Por nga nesër, zoti Basha, ju duhet të ktheheni më shpesh dhe më bindshëm te demokratët. Ata janë duke ju pritur, dhe nëse janë duke ju pritur për t'ia thënë në sy dëshpërimin e tyre, duhet ta pranoni dhe të mbani shënime për shqetësimet e tyre. Dhe kjo gjë, pra, afrimi edhe më shumë te baza, nuk është qasje liberale, as konservatore. Ajo është thjesht një qasje njerëzore. Jo vetëm kaq, por si rishtare në politikë, si njëri që ka qenë thelbësisht kritike ndaj politikës shqiptare për 30 vite, do t'i kërkoja të ndryshonit, të gjenit një X faktor në këtë botë të madhe që ka në substancë ndryshimin, të ndroni mbase lëkurë, pa e them në kuptimin figurativ. Në politikën shqiptare është krijuar klisheja se një politikan hyni mirë dhe deli keq. Jepni ju i pari shembullin se në politikën shqiptare mund të hysh edhe për të përmirësuar, të jesh i mirë dhe të mbetesh përjet i mirë. Fillojeni nga vetja, nga akti i ndarjes me pjesën e errët që politika shqiptare ju ka veshur si tonik. Ja kërkoj publikisht, hiqeni atë tonik ju i pari. Faleminderit.